30 banesa karakteristike me statusin monument kulture në Gjirokaster do të restaurohen. Dëmtimet e tyre janë konstatuar nga task forca e ngritur nga Drejtoria e Trashëgimisë Kulturore dhe Bashkia e Gjirokastrës. Pezana Regja, drejtoreshe e trashëgimisë kulturore në këtë qytet, tregon se po monitorohet gjendja e të gjithë shtëpive pranë kalas. Projekti ka për qëllim të realizojë si fillim projektet e rreth 30 banesave, të cilat kanë nevojë për ndërhyrje emergjente në pjesën e qatis, ku është dhe problematika më e madhe e banesave të Gjirokastrës. Dhe më pas, po themi faza e dytë e kësaj task force është pikërisht pjesa e mirëmbajtjes së këtyre objekteve, por në radhë parë duhet të realizojmë projekte të miratohen në institut dhe më pas të shikojmë se si do veprojmë për pjesën tjetër. Regja ngri edhe një shqetësim kur thotë se në Gjirokastër ka mungesë të theksuar arkitektësh dhe arkeologësh. Gjirokastra ka nevojë për arkitekt, pa arkitektët është praktikisht e mbaruar. Është shumë problem që Gjirokastra në fakt ka shumë arkitektë dhe arkeolog Gjirokastrit në për Shqipëri, po një pjesë shumë e vogël e tyre vinë dhe punojnë në qytet. Në teren ndodhen edhe një grup të rinjsh që studiojnë për arkitekturë në Tiranë. Ata po bëjnë praktikën dhe po punojnë vullnetarisht për të konstatuar banesat e dëmtuara. Ishte një mundësi që na ofroi shkolla për një, nëse mund të themi, workshop në për pjesën e restaurimit të qyteteve, të çative të shtëpive në qytetin e Gjirokastrës. Monitorimi do të vazhdojë nga task forca. Veç 30 banesave që kanë nevojë për ndërhyrje emergjente, pritet të restaurohen edhe të tjera.